A e ke vënë re ndonjëherë se si heshtja e një burri bëhet më e rëndë, më e thellë, pothuajse e prekshme, kur një grua refuzon ta ndjek atë? Nuk është thjesht ndjenja e të qenit i injoruar, apo mungesa e vëmendjes. Diçka shumë më e vjetër, më e thellë zgjohet brenda tij, një dridhje e të pandërgjegjshmes që ka fjetur për një kohë të gjatë nën sipërfaqen e pamjes së tij vetbesuese. Është përshpërima e asaj që Carl Jung e quajti hija, pjesët e fshehura, të panjohura të psikikës që bëhen të dukshme vetëm kur të gjitha iluzionet e jashtme zhduken. Në mungesë të ndjekjes së saj, ai përballet me një pasqyrë nga e cila nuk mund të shmanget, një imazh që nuk i tregon atë që dëshiron, por atë që ka provuar të shmangë brenda vetes. Ajo nuk vrapon drejt tij. Ajo nuk e mbush hapësirën me energjinë e shqetësuar të ndjekjes. Qetësia e saj bëhet forcë, një prani që flet më fort se çdo fjalë. Në këtë hapësirë të refuzimit të saj, egoja mashkullore fillon të dridhet. Për shekuj me radhë burrat janë kushtëzuar të matin vlerën e tyre përmes pushtimit, përmes admirimit, dëshirës ose ndjenjes së të qenit i dëshiruar. Të jesh i dëshiruar do të thoshte konfirmim. Kur mungonte shikimi i një gruaje që e donte, ai ndjente një jehon të pamjaftueshmërisë, dhe nëse sot ajo nuk e ndjek, ai nuk përballet me indiferencën e saj, por me pasqyrimin e vetvetes, një vetvete që e ka shmangur prej kohësh, e fshehur nën sharm, dominim dhe vetbesim të shtirur. Ngrihen brenda tij pyetje që nuk mund t'i hesh: pse nuk më ka nevojë? Pse nuk më konfirmon? Pse më trondit kaq shumë refuzimi i saj i qetë? Nuk janë pyetje xhelozie apo strategjie, janë zëri i një të vërtete më të thellë. Në atë heshtje ai përballet me boshllokun e vet, boshllokun që për një kohë të gjatë e ka fshehur pas një imazhi force, sepse nën fasadën e vetbesimit, nën maskën e kujdesshme të kontrollit, qëndron djali që dikur kishte frikë se nuk ishte i mjaftueshëm. Burri që ende nuk e ka pajtuar dëshirën e tij për dashuri me pavarësinë e tij. Kur ajo refuzon ta ndjek, ajo nuk e hedh poshtë. Ajo mishëron parimin femëror, atë që Jung e përshkroi si anima femërore e përjetshme, forca që zgjon dëshirën dhe në të njëjtën kohë sfidon egon. Refuzimi i saj nuk është i ftohtë, është sovran. Ajo nuk i nënshtrohet nevojës së tij, nuk e konfirmon vlerën e tij përmes vëmendjes. Ajo qëndron e tëra në vetvete e palëkundur si një prag, përpara të cilit ai duhet të ndalet, dhe në atë prag ai përballet me hijen e tij, plagët e pashëruara, frikrat e pathëna që i ka shtypur për kaq gjatë. Paradoksi është i dukshëm, sa më shumë ajo ta ndjek, aq më pak ai ka nevojë të përballet me vetveten. Kur ajo e kërkon, ai mund të vazhdojë të jetojë në iluzionin se vlera e tij konfirmohet nga jashtë. Por kur ajo ndalon, e rrënjosur thellë në vlerën e saj, ajo ja heq atë drogë. Qetësia e saj bëhet pasqyrë, ku ai nuk sheh një grua që largohet, por pamjaftueshmërinë e tij. Në atë heshtje zgjohet hija. Ajo përshpërit për pamjaftueshmëri, për djalin që dikur dridhej nga etja për dashuri, dhe për burrin që ende ka frikë se pa mirënjohje nuk është i mjaftueshëm. Heshtja e saj bëhet një provë e pranisë, e guximit dhe e vërtetësisë. Qetësia e saj e detyron të përballet me vetveten, jo përmes sharmit ose kontrollit, por përmes vetë reflektimit të ndershëm. Ai duhet të përballet me frikën se nuk është i dashurueshëm, se vlera e tij është e kushtëzuar, se dëshira e tij ka lindur më shumë nga nevoja për t'u dëshiruar sesa nga njohja e ndërsjellë. Refuzimi i saj nuk është mungesë, është prani. Ajo mishëron respektin për veten, të vërtetën që aq shumë gra e harrojnë në zhurmën e vëmendjes dhe pritshmërive. Ajo nuk ndjek, sepse nuk ka nevojë. Ajo është e ankoruar në thelbin e vet. Në refuzimin e saj, ajo rrezaton sovranitet. Ajo nuk kërkon konfirmim, ajo e krijon atë brenda vetes. Fuqia e saj është e qetë, por e padiskutueshme. Është tërheqja e heshtur e një gruaje që pushon plotësisht në vetvete dhe që nuk lëvizet as nga frika, as nga manipulimi, as nga nevoja për miratim. Kjo prani e tremb atë jo sepse e bën më të vogël, por sepse ekspozon strukturat që ka ndërtuar për të fshehur pasigurinë e tij. Ai ndjen hendekun midis burrit që mendon se është dhe të vërtetës që ka shtypur.
Ai ndjen humbjen e kontrollit, pamundësinë për të detyruar vëmendjen e saj ose për të përkullur vullnetin e saj. Dhe në atë boshllëk ai përballet me një frikë të lash, frikën se nuk është i denjë, se nuk do të zgjidhet, dhe frikën për të parë vetveten në sy. Megjithatë, refuzimi i saj nuk është mizori, është një inicim, një alkimi e heshtur që e thërret të tejkaloj egon dhe të bëjë atë punë që e bën burrin të plodh. Ajo bëhet pasqyrë, zjarr, rojtare e pragut. Për të kaluar përmes pranisë së saj, ai duhet të lëshojë iluzionet e pushtimit dhe kontrollit. Në vend të kësaj ai hyn në autenticitet, brishtësi dhe vetnjohje. Disa burra do të tërhiqen dhe do të kërkojnë strehë të siguria e atyre grave që ushqejnë egon e tyre dhe zbusin pasiguritë e tyre. Të tjerë megjithatë do të ngrihen tërhequr nga kërkesa e heshtur që ajo mishëron, nga ftesa për t'u bërë më shumë se sa kanë qenë deri tani. Për gruan ky refuzim është po aq transformues. Të mos ndjekësh nuk është dobësi, është guxim, është një shkëputje e vetëdijshme nga cikli i varësisë, refuzimi i modeleve të vjetra të përkushtimit ankthios. Ajo duhet të përballet me frikrat e saj më të thella personale dhe kulturore, frikën nga braktisja, frikën nga humbja, frikën se dashuria mbetet vetëm nëse e mban fort. Duke qëndruar në qetësinë e saj, ajo ndryshon. Ajo kujton se paqja, njohja dhe vlera nuk vijnë nga jashtë. Ato zgjohen brenda saj. Kjo është sovraniteti i vërtetë. Ajo mishëron atë që stoikët nderonin, vetë kontrollin, pavarësinë nga kaosi i jashtëm dhe harmoninë me mbretërinë e brendshme, të cilën askush nuk mund ta marrë. Epikteti, Marco Aureli dhe Seneca do ta kishin njohur aty formën më të lartë të forcës, një njeri që mbetet i palëkundur, i udhëhequr vetëm nga e vërteta e vetvetes. Refuzimi i saj për të ndjekur është praktika e kësaj urtësie. Qetësia e saj bëhet një fushë gravitacionale që nuk tërheq përmes manipulimit, por përmes pranisë, thellësisë dhe një orientimi të palëkundur drejt vlerës së saj. Ai e ndjen këtë. Ndoshta nuk mund ta emërtoj. Ndoshta reagon me shqetësim, tallje ose prova të vogla. E megjithatë, brenda tij ndodh një njohje. Diçka primitive zgjohet. Diçka më e vjetër se dëshira. Diçka që shtrihet përtej maskave të egos në terrenin e zhveshur të vetvetes. Heshtja e saj flet për autonomi, integritet dhe forcë. Ajo nuk e thërret atë drejt posedimit, por drejt përballjes me paplotësinë e tij. Ajo zgjon brenda tij potencialin për t'u ngritur drejt tërësisë ose për t'u kthyer në iluzionet e njohura që e kanë mbrojtur prej kohësh nga vetvetja. Çdo vonesë, çdo mungesë e matur, çdo refuzim i qetë për ta konfirmuar atë nga jashtë zgjat kohën. Çdo mesazh pa përgjigje, çdo gjest i pa kthyer bëhet një shkrirje. Në këtë shkrirje ai përballet me pyetjen që e përcakton. A jam mjaftueshëm, paqen i dëshiruar? Kjo pyetje është më e vështirë se refuzimi, sepse nuk mund të shmanget. Nuk është mosinteresimi i saj ai që e godet, por e vërteta e hijes së tij, që ajo ja zbulon duke refuzuar të marrë pjesë në lojën e dëshirës së drejtuar nga egoja. Në heshtjen e saj nuk ka mungesë. Ajo është prani e pastër. Në refuzimin e saj nuk ka mizori. Ajo është fuqi. Ajo nuk e ndjek, sepse është kthyer tek vetja. Ajo ka zgjedhur qendrën e saj, sovranitetin e saj dhe kështu zgjon hijen e tij, potencialin dhe frikën e tij. Mënyra se si ai do të reagojë do të tregojë gjendjen e tij të vërtetë. A do të arratiset tek gratë që i lejojnë të mbetet i vogël, apo do të ngrihet duke e përballuar heshtjen e saj me guxim, autenticitet dhe punë mbi veten? Kjo nuk është lojë, nuk është manipulim, është alkimia. Është puna e shndërrimit për të ashtu si edhe për të. Për të, tërheqja është një akt lirie. Për të është një thirrje për rritje. Dhe në këtë dinamik lind një polaritet i ri, një që nuk bazohet në gjueti, detyrim apo ego, por në prani, autenticitet dhe njohje të ndërsjellë. Në heshtjen mes tyre shpaloset një dialog i padukshëm. Çdo shikim, çdo heshtje, çdo pauzë është e mbushur me kuptim. Ai e ndjen në mënyra që nuk mund t'i emërtoj. Ajo e ndjen në mënyra që nuk kanë nevojë për shpjegim.
Tensioni nuk lind nga mungesa, por nga e vërteta se dashuria nuk ushqehet nga gjuetia, por nga prania. Jo nga zotërimi, por nga njoja. Dhe në këtë prani, në këtë refuzim, skena përgatitet për transformim. Për djalin që takon burrin që duhet të bëhet, dhe për gruan që mishëron të gjithë fuqinë e sovranitetit të saj. Kur ajo refuzon ta ndjek, ai ndjen zhvendosjet e holla mes tyre. Çdo moment në të cilin ajo nuk i drejtohet, ka peshë. Nuk është boshllëk, por prani e shtuar, vendosmëria e saj e qetë që rrezaton si një stuj e heshtur. Ai e ndjen para se ta kuptoj. Modelet e vjetra manipulimi, magjepsja, iluzioni i kontrollit humbasin efektin e tyre. Gjua e njohur e gjuetisë nuk vlen më. Ai mbetet përballë së vërtetës së pashprehur, se vlera e saj nuk varet nga vëmendja e tij. Dhe në këtë të vërtetë ngrihet shqetësimi i tij i brendshëm. Fillimisht vetëm lehtë si një irritim ndaj qetësisë së saj, sikur refuzimi i saj të zbulonte një dobësi në të. Ai mund të testoj kufit, të dërgojë një mesazh, të përpiqet të provokojë dinamiken e vjetër. Por të gjitha këto reagime nuk burojnë nga vetdia, por nga hija, ajo pjesë që kërkon vërtetim për të mpirë pasigurinë e tij. Dhe sa herë që ajo mbetet e patundur, e palvizur nga nevoja apo provokimi, ai e sheh veten në pasqyrën e paplotësisë së tij. Dhe kjo pasqyrë është e pakëndshme sepse nuk mund të shmanget, nuk mund të kontrollohet, nuk mund të negociohet. Ajo kërkon pranimin. Ai fillon të kuptojë se heshtja e saj nuk është boshllëk, por fuqi, jo fuqia e zhurmshme dhe mburravece e pushtimit, por forca magnetike e qetë e dikujt që është në harmoni me veten. Ai vëren se ajo nuk e ndjek dhe megjithatë është e pranishme në një mënyrë që ai nuk mund ta krijojë. Ai ndihet i tërhequr, i pasigurt, ndoshta edhe i frikësuar, sepse në refuzimin e saj ajo bëhet prag, një forcë e palvizshme që e thërret të hyjë në veten e tij. Dhe kjo thirrje nuk është e butë, është primitive, pothuajse frikësuese në urgjencën e saj. Ky është momenti kur mashkulloria fillon me të vërtetë të përballet me hijen. Ai sheh ose të paktën ndjen pjesët e vetes që i ka fshehur gjatë, frikërat, nevojat e paplotësuara, plagët e vjetra që e kanë formuar pa e ditur ai. Për shumë burra kjo përballje është e pazakontë dhe sjell rezistencë. Egoja mbron veten, kërkon strehë në shpërqendrim, mbrojtje ose tërheqje. Por për ata që janë gati të qëndrojnë, përvoja bëhet transformuese. Ai fillon të njohë se energjia që dikur e kërkonte në vëmendjen e saj, nuk ka qenë kurrë jashtë tij. Ajo ka qenë gjithmonë brenda tij, dhe heshtja e saj ndriçon këtë të vërtetë më fort se fjalët ndonjëherë. Edhe ajo përjeton transformimin e saj. Çdo herë që zgjedh të mos ndjek, forcon rrugët nervore të respektit për veten dhe sovranitetit. Çdo herë që i reziston impulsit për të dhënë shumë, për të kërkuar ose për të luftuar për vëmendje, ajo rishkruan kuptimin e vlerës së saj. Ajo e njeh me vetdije ose pa vetdije që thelbi i saj nuk ka nevojë për vërtetim nga jashtë. Kjo është rebelimi i heshtur kundër shekujve të kushtëzimit, refuzimi për të pranuar tregimin e vjetër se një grua duhet të ndjek për t'u parë, dashur ose vërtetuar. Heshtja e saj bëhet si një armaturë dhe një magnet, një shprehje e zotërimit të vetvetes që vepron më thellë se mendimet e vetëdijshme. Refuzimi i saj është gjithashtu një formë mësimi. Ajo tregon se dashuria, tërheqja dhe lidhja nuk bazohen në dëshpërim, frikë ose nevojë për vërtetim të vazhdueshëm, por në prani, integritet dhe pajtim me vlerën e vet. Dhe ai e ndjen këtë. Ndoshta nuk e kupton plotësisht. Ndoshta fillimisht e interpreton si indiferencë, por në mënyrë të pavetdijshme ai percepton sfidën për të atakuar si i barabartë, jo si kërkues i varur nga vështrimi i saj. Ai thirret të tregojë autenticitetin e tij, të heqë maskat që e kanë mbrojtur nga cenueshmëria dhe të përballet me boshllëkun e brendshëm që e ka shmangur gjallë. Për disa burra kjo përballje është e padurueshme. Ata janë të varur nga ngushëllimi i të qenit i dëshiruar, nga ndjenja se vlera e tyre pasqyrohet në dëshirën e të tjerëve. Pa këtë pasqyrë ata ndihen të zhveshur, të shqetësuar, të pasigurt.
Shumë do të tërhiqen tek gra që ndjekin, që vërtetojnë, që u lejojnë të mbeten në iluzionin e pushtetit. Por ata që qëndrojnë, që janë të gatshëm të përballen me hijen dhe të integrojnë mësimet e saj, fillojnë të shndërrohen. Ata njohin se forca e vërtet nuk qëndron në pushtim, por në vetë kontroll. Ata mësojnë se të jesh i dëshiruar nuk është e njëjtë me të qenit i dashur dhe se vërtetimi nga të tjerët kur nuk mund të zëvendësoj vlerën e brendshme dhe sovrane të vetvetes. Refuzimi i saj gjithashtu e bën të dukshme dallimin midis djalit dhe burrit brenda tij. Djali kërkon konfirmim përmes gjuetisë dhe vëmendjes. Burri kërkon autenticitet përmes guximit dhe integritetit. Duke mos gjuajtur, ajo i ndan këto dy impulse. Ajo i zbulon iluzionet që për një kohë të gjatë kanë përcaktuar marrëdhëniet e tij me gratë dhe me vetveten. Dhe në këtë zbulesë ai përballet njëkohësisht me frikën dhe mundësinë, frikën se nuk është i mjaftueshëm dhe mundësinë e rritjes, tërësisë dhe lidhjes së vërtetë. Çdo takim, çdo pushim, çdo moment i hapësirës së papretenduar bëhet domethënës. Ai fillon të njohë shenjat e holla, qetësinë e saj kur ai e provon, praninë e saj kur ai tërhiqet, përqendrimin e saj tek vetja që mbetet e patundur pavarësisht nga humoret e tij apo përpjekjet për ta ndikuar. Këto shenja nuk janë manipulim. Ato janë shprehja natyrale e një njeriu të rrënjosur në sovranitetin e tij. Dhe duke i perceptuar ato, ai fillon të shohë përtej iluzionit se dashuria është diçka që duhet fituar përmes gjuetisë në vend që të jetë diçka që ndahet nga tërësia e brendshme. Dinamika që lind nga kjo është paradoksale. Refuzimi i saj për të gjuajtur njëkohësisht e shtyn larg dhe e tërheq. Ajo destabilizon egon dhe njëkohësisht ndes dëshiren. Ajo vë në dyshim bindjet e tij dhe në të njëjtën kohë hap mundësinë e një lidhjeje më të thellë. Ai ndjen peshën e pranisë së saj, tërheqjen e vendimit të saj për të qëndruar e përqendruar. Dhe ai përballet me një pyetje që nuk mund të injorohet: a mund ta takojë atë pa iluzione, pa nevojë për kontroll, pa kërkim konfirmimi përmes gjuetisë? Ky është thelbi i transformimit. Ai duhet të hyjë plotësisht në vetvete ose të kthehet në sigurinë e modeleve fëmijërore. Dhe ajo, në heshtjen e saj, gjithashtu transformohet. Çdo akt i mosgjuetisë forcon përputhshmërinë e saj me të vërtetën e saj të brendshme. Ajo zhvillon një vetdije që është e pavarur nga konfirmimi i jashtëm. Frika se dashuria mund të zhduket, se mund të braktiset apo se duhet të luftoj për vëmendje, gradualisht zëvendësohet nga një besim i thellë në thelbin e saj. Ajo kupton se liria nuk lind nga kontrolli mbi të tjerët, por nga vetë kontrolli. Urtësia e stoikëve bëhet e gjallë në të. Njohja e Epiktetit se e vetmja fuqi e vërtet është ajo mbi vullnetin e vet. Kuptimi i Markurlit se paqja e brendshme mund të vidhet vetëm nëse e lejon. Në këtë hapësirë polariteti bëhet më i mprehtë. Ai sprovohet nga hija e tij, ajo nga sovraniteti i saj. Çdo gjest, çdo pauzë, çdo heshtje bëhet një provë e vetdijes. Dinamika nuk sillet më rreth tërheqjes sipërfaqësore, por bëhet një meditim mbi rritjen, integritetin dhe autenticitetin. Ajo nuk gjuan dhe megjithatë prania e saj tërheq. Ajo nuk manipulon dhe megjithatë forca e saj ndikon. Ajo bëhet pasqyrë, prag, katalizator i transformimit. Dhe ai e ndjen atë edhe nëse nuk mund ta emërtojë, tensionin midis dëshirës dhe frikës, midis egos dhe hijes, midis nevojës për konfirmim dhe thirrjes drejt autenticitetit. Ai mund të ndihet i frustruar, i sfiduar apo i pasigurt, por pikërisht aty fillon puna e vërtetë e shpirtit. Ai luhatet mes nderimit dhe mërisë. Por poshtë gjithë kësaj qëndron një njohje. Ai përballet me diçka të vërtetë, diçka të palëkundur, diçka që kërkon më shumë se sharmin apo pushtimin. Ajo nuk është më thjesht një grua që ai dëshiron të zotërojë. Ajo është një simbol, një forcë që e detyron të përballet me burrin që ende duhet të bëhet. Këtu qëndron thelbi i fuqisë së saj, jo në detyrim, jo në gjueti, jo në dram, por në prani. Jo në lidhje, jo në varësi, jo në dëshpërim, por në sovranitet. Dhe në këtë prani ai thirret të hyjë në vetvete. Ajo nuk gjuan sepse nuk ka nevojë.
Ajo ekziston plotësisht e rrënjosur në qenien e saj, e pavarur, e paprekshme nga manipulimet e dëshirës apo egos. Dhe në këtë njohje ai përballet njëkohësisht me frikën dhe zgjimin, frikën nga pamjaftueshmëria dhe zgjimin e potencialit të tij. Refuzimi i saj nuk është taktik, lojë apo strategji. Është mishërim i përputhjes së brendshme, respektit për veten dhe lirisë së brendshme. Dhe ky mishërim i pathënë, por i fuqishëm ndryshon dinamikën mes tyre. Heshtja mes tyre nuk është boshllëk, është e mbushur me mundësi. Një hapësirë ku hija takon sovranitetin, dëshira takon autenticitetin dhe ku modelet e vjetra të gjuetisë shpërbëhen në diçka më të thellë, në mundësinë e një lidhjeje të vërtetë mes dy njerëzve të plotë dhe të vetëdijshëm. Sa më gjatë të zgjas refuzimi i saj, aq më shumë burri tërhiqet në një territor të panjohur. Bota në të cilën dikur lëvizte me siguri, ku vëmendja kërkoi, dashuria fitoi dhe vlera pasqyroi përmes dëshirës, fillon të lëkundet nën këmbët e tij. Heshtja e saj, refuzimi i saj për të gjuajtur, nuk është mungesë, por një prani aq e thellë sa nuk mund të injorohet. Çdo gjest, çdo pauzë e matur, çdo shikim i qetë kumbon si një rrahje e lehtë daulleje që e thërret të përballet me një të vërtetë që ka shmangur prej kohësh, që vlera e tij nuk I është dhënë kurrë nga një tjetër, dhe që asnjë gjueti, sado e pasionuar, nuk mund të mbushë boshllëkun e brendshëm. Ai ndjen një shqetësim që nuk mund ta qetësojë as me sharmin, as me pushtimin. Strategjitë e njohura të egos, manipulimi, bindja, vetbesimi demonstrues humbasin fuqinë e tyre. Ai fillon të vërej hapësirat e qeta mes tyre. Pauzat që ajo mban jo nga indiferenca, por nga sovraniteti. Në këto hapësira ai përballet me veten e tij. Pyetjet që lindin nuk kanë më të bëjnë me të, por me të vetin. Kush jam unë nën të gjitha maskat që mbaj? Çfarë kam shtypur në dëshirën time për t'u dëshiruar? Çfarë të vërtetash kam fshehur pas sharmit dhe kontrollit? Ky është shkrirësi I hijes. Jung do ta quante takimin me pjesët e mohuara, të shtypura apo të ndara të psikes me frikërat, pasiguritë, nevojat e paplotësuara që djali I ka mbartur në burrin. Ai e ndjen tani I trazuar nga heshtja e saj. Djali që dikur kishte nevojë për konfirmim të vazhdueshëm. Burri që e nxirrte vlerën e tij nga njohja e jashtme. Asnjëri nuk mund të shpëtojë nga pasqyra që ajo I mban përpara. Refuzimi I saj nuk zbulon një mungesë tek ajo, por një çarje tek ai, të cilën ai nuk mund ta injorojë më. Dhe për shumë burra kjo përballje është tronditëse, pothuajse e padurueshme, sepse kërkon të hysh plotësisht në vetvete, pa rrjetin e sigurisë së gjuetisë apo konfirmimit. Por për burrin që është gati të shikojë këtë të vërtetë në sy, përvoja bëhet transformuese. Ai kupton se energjia që dikur e kërkonte në vëmendjen e saj, në dëshirën e saj, në ndjekjen e saj, nuk ka qenë kurrë jashtë tij. Ajo ka qenë gjithmonë brenda tij. Refuzimi I saj nuk I merr asgjë, ai e zgjon. Ajo e thërret ta integrojë hijen e tij, të mos shmangë më frikën, të hyjë në guxim, autenticitet dhe tërësi. Modelet fëminore, nevoja për t'u ndjekur, për t'u dashur, për t'u vërtetuar fillojnë të shpërbëhen. Dhe në vendin e tyre krijohet hapësirë. Hapësirë në të cilën burri mund të shfaqet I aftë për prani në vend të zotërimit, I aftë për dashuri që nuk varet nga vërtetimi, por nga rezonanca dhe zgjedhja e lirë. Dhe në atë heshtje, ku ajo mbetet, ajo gjithashtu transformohet, sepse qetësia e saj është po aq transformuese sa ndërgjegjësimi I tij. Çdo herë që ajo I reziston impulsit për të ndjekur, për të dhënë tepër ose për të manipuluar vëmendjen, ajo forcon rrugët nervore të sovranitetit të saj të brendshëm. Ajo ushtron mishërimin e një vlere që nuk jepet, por është e lindur. Ajo trajnon veten në disiplinën e pranisë, në artin e të mbajturit veten të plotë, të pavarur dhe magnetike, në një mënyrë që asnjë ndjekje e jashtme nuk mund ta imitojë. Frika nga braktisja, harresa apo mospërfillja I lë vendin gradualisht një besimi të thellë në thelbin e saj. Ajo kupton se dëshira nuk do të thotë kontroll, se vërtetimi nuk krijon vlerë dhe se liria nuk qëndron në vrapimin pas dikujt tjetër, por në zotërimin e vetvetes.
Midis gjendjeve të tyre të vetdijes lind një tension elektrizues i hollë dhe i thellë. Ai e ndjen atë në mënyra që nuk mund t'i shprehë me fjalë. Tërheqja e dëshirës e përzier me shqetësim, tërheqja drejt autenticitetit e zbutur nga frika, magjepsja nga prania e saj e mbuluar nga ndjenja e sfidës që ajo zgjon tek ai. Edhe ajo e ndjen jo si nevojë për reagimin e tij, por si vërtetim të rreshtimit të saj të brendshëm. Çdo moment që ajo nuk ndjek është një akt sovraniteti, një pohim i mbretërisë së saj të brendshme, një shprehje e gjallë e parimeve stoike që ajo mishëron, se asgjë e jashtme nuk mund ta skllavërojë shpirtin pa pëlqim, se paqja lind nga brenda dhe se dëshira duhet të rrihet nga zgjedhja e lirë, jo nga detyrimi. Me thellimin e kësaj dinamike, ai fillon të kuptojë se përvojat e tij të mëparshme të dashurisë, tërheqjes dhe dëshirës kanë qenë të filtruara përmes iluzioneve të kontrollit dhe ndjekjes. Ai sheh se ndjekja, fitimi dhe kërkimi i vërtetimit ishin vetëm shpërqendrime, maska ngushëlluese që e mbronin nga përballja me boshllëkun e tij të brendshëm. Dhe tani, në refuzimin e saj, ai ftohet të përballet me këtë boshllëk, të integrojë të shtypurën, të pajtojë frikën me guximin, pamjaftueshmërinë me potencialin, modelet fëminore me praninë mashkullore. Këtu transformimi bëhet i pashmangshëm. Sfida është e qetë, por e thellë. Nëse ai reagon ndaj qetësisë së saj me padurim, manipulim ose tërheqje, ai ushqen modelet e papjekurisë dhe ikën përsëri tek iluzionet e njohura, tek gratë që ndjekin, që qetësojnë, që e mbajnë atë në rehatinë e mosdijes. Por nëse ai duron tensionin, nëse i përgjigjet pranisë së saj me respekt, autenticitet dhe vetdije, ai hyn në rrugën e individuimit, atë udhëtim që Jung e përshkroi si procesin e bërjes së tërësishëm përmes integrimit të pjesëve të fshehura të vetes. Kjo rrugë kërkon ndershmëri, guxim dhe gatishmëri për të parë pamjaftueshmërinë pa mbështetje apo vërtetim të jashtëm. Ndërkohë, ajo thellon mjeshtërinë e saj. Ajo nuk ndjek, sepse nuk ka nevojë. Fuqia e saj është e qetë, sovrane dhe magnetike. Ajo është në harmoni me qendrën e saj, e palëkundur nga ritmet e dëshirës së tij, provokimet e egos së tij ose pritshmëritë e botës së jashtme. Në këtë përputhje, ajo bëhet mishërim i gjallë i autonomisë, dhe duke mishëruar autonominë, ajo bëhet pragu që ai mund të kapërcejë jo me hir ose pushtim, por me autenticitet, guxim dhe punën e integrimit të vetvetes. Kjo dinamik është elektrizuese, sepse është e vërtetë. Nuk lind nga strategjia, manipulimi apo loja, por është e rrënjosur thellë në strukturën e psikikës njerëzore, të dëshirës dhe të transformimit. Refuzimi i saj, përballja e tij dhe ndërgjegjësimi i tyre i ndërsjell formojnë një polaritet që zgjon diçka parake, thirrjen për tërësi, provën e pranisë dhe ftesën për të dashur pa iluzione. Çdo gjest i saj, çdo pauzë e mbajtur, çdo moment kur ajo nuk e kërkon atë, forcon këtë të vërtetë. Ajo nuk ndjek, sepse është e ankoruar. Ajo nuk ka frikë, sepse i beson vetes. Ajo nuk jep nga boshllëku, por nga plotësia. Dhe ai ndjen thellë nën egon e tij se kjo është ndryshe nga çdo përvojë e mëparshme. Nuk është një sfidë pushtimi, por një pasqyrë e vetvetes që i tregon atij atë që ka shmangur, mohuar dhe atë që mund të bëhet. Tensioni midis tyre është i hollë, por me rëndësi të madhe. Ai ndjen tërheqjen magnetike, sfidën, parehatinë, dëshirën dhe nuk tërhiqet drejt saj nga nevoja, por nga jehona e tërësisë së saj. Në këtë ndjesi ai përballet me pyetjen vendimtare. A mund ta takoj atë si të barabartë, jo si kërkues, jo si djalë i etur për vërtetim, por si burr i gatshëm të integrojë, të përballet dhe të bëhet? Kjo pyetje është më e rëndë se fjalët dhe endet në çdo shikim, çdo heshtje, çdo moment të mosndjekjes. Refuzimi i saj nuk është mungesë, por mishërimi i fuqisë dhe pranisë, praktika e sovranitetit, alkimi i qetë që e transformon atë dhe e forcon njëkohësisht atë. Në këtë tension të përbashkët lind një formë e re dashurie, një dashuri që nuk bazohet në ndjekje ose vërtetim, që nuk lind nga nevoja apo egoja, por nga takimi i dy qenieve të plota, sovrane.
Energjia është elektrizuese, e hollë dhe transformuese. Takimi i të barabartëve, dridhja e dy esencave, njoja e dy hijeve në dritën e pranisë. Në këtë hapësirë të shenjtë modelet e ndjekjes shpërbëhen. Nuk ka më nevojë për përpjekje, vërtetim, lojë për vëmendje ose kontroll. Ekziston vetëm graviteti i thellë i përputhjes së përsosur me vetveten dhe njoja e potencialit të tërësisë tek tjetri. Ai thirret të hyjë në autenticitetin e tij, ajo të ruajë të sajnë. Dhe së bashku, në këtë shkëmbim të qetë të pranisë, ata takohen me një forcë më të vjetër se dëshira, më të vjetër se egoja, forcën e zgjimit të ndërsjellë, të rezonancës dhe të zgjedhjes së vetëdijshme. Me thellimin e kësaj dinamike, burri fillon të kuptojë se refuzimi i saj për të ndjekur nuk është lojë, provë apo indiferencë. Është mishërim i përputhjes, manifestim i sovranitetit, praktikë e jetuar e mjeshtërisë së brendshme. Çdo pauzë, çdo heshtje e matur, çdo moment që ajo nuk e kërkon atë, pohon një të vërtetë që asnjë ndjekje, asnjë hijeshi, asnjë manipulim nuk mund të përcjellë ndonjëherë. Vlera e saj nuk varet prej tij, dhe prania e saj është e plotë edhe pa të. Në këtë ndërgjegjësim ai takohet me vetveten jo si burr i përcaktuar nga pushtimi ose vërtetimi, por si burr i thirrur të integrohet, të përballet me hijen e tij dhe të rritet në autenticitet. Djali brenda tij dridhet, sepse ka mësuar të mbijetojë përmes vëmendjes, miratimit dhe iluzionit të kontrollit. Por burri brenda tij zgjohet i tërhequr nga sfida që ajo mishëron, nga thellësia që ajo rrezaton dhe nga graviteti i qetë, por i parezistueshëm i pranisë së saj. Ai ndjen, shpesh pa mendim të vetëdijshëm, se ajo është një prag, një pasqyrë, një thirrje për zhvillim. Duke u hapur ndaj këtij tensioni, ai zbulon se dëshira, tërheqja dhe lidhja nuk ushqehen nga ndjekja, por nga rezonanca, përputhja reciproke dhe guximi për t'u përballur plotësisht me veten, përpara se të takojë tjetrin. Edhe për të transformimi është i thellë. Çdo moment që ajo i reziston impulsit për të ndjekur, për të dhënë tepër ose për të luftuar për vëmendje, thellon lidhjen e saj me qendrën e vet. Ajo zhvillon qëndrueshmëri, forcon autoritetin e saj të brendshëm dhe shpërbën modelet e vjetra të lidhjes anktioze që dikur përcaktonin sjelljen e saj. Ajo kupton se dashuria nuk kërkon të vërtetohesh, që konfirmimi nuk jepet nga jashtë, dhe se sovraniteti i vërtet, zotërimi i qetë mbi qenien e saj, është një forcë magnetike përtej çdo matjeje. Ajo bëhet mishërimi i asaj që Jung e quante feminitet individual, një grua që është e plotë në vetvete, që rrezaton forcë dhe që zgjon rritje dhe autenticitet tek ata që e takojnë. Tensioni mes tyre përqendrohet në një polaritet që është njëkohësisht i hollë dhe elektrizues. Nuk është polariteti i ndjekjes dhe ikjes, as ai i dominimit dhe nënshtrimit, as ai i frikës dhe dëshirës, është polariteti ku tërësia takon tërësinë, prania takon praninë, hija takon integrimin. Ai sfidohet të përballet me frikërat e tij, egon dhe pamjaftueshmërinë. Ajo sfidohet të ruajë sovranitetin e saj, t'i besojë qenies së saj dhe t'i rezistojë shtytjes për t'u harxhuar tepër në kërkim të konfirmimit të jashtëm. Në këtë tension të përbashkët, energjia mes tyre shndërrohet. Ajo që dikur ishte një lojë ndjekjeje dhe ikjeje, bëhet një dinamik e zgjimit reciprok. Ai mund të ndjejë ende shqetësim, frustrim apo rezistencë, por brenda këtij parehatie qëndron mundësia. Hija nuk është më e fshehur, bëhet e dukshme përmes heshtjes së saj dhe ai ftohet ta integrojë. Prania e saj nuk është ndëshkim, por alkim. Ajo nuk e ndjek për të nxitur frikë ose dëshirë, por ruan qendrën e saj dhe e lë të shohë iluzionet mbi të cilat ishte mbështetur derisa të zgjohet në burrin autentik që ai mund të bëhet. Në këtë zgjim ai mëson një të vërtetë më të thellë se çdo ndjekje, se dashuria, tërheqja dhe lidhja nuk lindin nga lojrat e egos, por nga përputhja, vërtetësia dhe prania. Edhe ajo përjeton çlirim. Refuzimi i saj për të ndjekur bëhet praktikë e lirisë. Ajo e mëson se vlera e saj nuk varet nga të qenit e zgjedhur, se paqja e saj nuk mund të vidhet dhe se dëshira rrjedh më fort kur buron nga përputhja e brendshme. Ajo mishëron parimin stoik se vetë kontrolli është fuqia më e lartë,
se rrethanat e jashtme mund ta lidhin shpirtin vetëm me pëlqimin e tij dhe se liria rrënjoset në pranë, jo në ndjekje. Në sovranitetin e saj ajo bëhet magnetike jo sepse kërkon vëmendje, por sepse rrezaton autenticitet, një forcë që tërheq ata që janë gati të takojnë thelbin e saj, jo egon e saj. Dhe në këtë hapësirë lind një formë e rrallë lidhjeje. Ai i zgjuar nga pasqyra që ajo i ofron. Ajo e rrënjosur në thelbin e vet. Ata nuk takohen përmes ndjekjes, konfirmimit ose kontrollit, por përmes zgjedhjes. Lidhja e tyre nuk është më e kushtëzuar, nuk është më transaksionale, nuk është më e shënuar nga frika. Është takimi i dy qenieve sovrane, secila e plot, secila e pranishme, secila në përputhje me të vërtetën e vet. Në këtë unitet energjia e ndjekjes shpërbëhet. Nuk ka më përpjekje, as lojra të egos, as nevojë e maskuar si dëshirë. Ka vetëm rezonancë, autenticitet dhe njohja e tërësisë tek tjetri. Ky është përmbushja e dinamikës që ajo krijoi me refuzimin e saj, alkimia e shndërrimit, kristalizimi i pranisë, zgjimi i potencialit. Ai nuk është më burr që mbështetet te konfirmimi i jashtëm, as djalë që kërkon njohje. Ajo nuk është më grua që e përcakton veten përmes frikës ose ndjekjes. Së bashku hynë në një hapësirë njohjeje reciproke, respekti dhe lidhjeje autentike. Në këtë hapësirë tërheqja nuk rrjedh nga nevoja, por nga rezonanca. Jo nga mungesa, por nga zgjedhja. Jo nga egoja, por nga thelbi. Dhe megjithatë kjo forcë nuk është e rezervuar vetëm për pak, është e hapur për çdo grua që është e gatshme të hyjë në sovranitetin e saj, të rimarrë thelbin e saj dhe t'i rezistojë impulsit për të ndjekur. Është një thirrje për të kujtuar se vlera kurrë nuk jepet nga jashtë, se liria nuk lind nga konfirmimi dhe se forca më magnetike nuk qëndron në kërkim, por në pranë. Duke mishëruar tërësinë e saj, ajo zgjon transformimin të njerëzit përreth saj. Ajo zgjon guximin, autenticitetin dhe rritjen vetëm përmes ekzistencës së saj, e rrënjosur, e qartë dhe e palëkundur. Për burrat që takojnë gra të tilla, përvoja është ose transformuese ose frikësuese. Ata që nuk duan të përballen me hijen e tyre ikin te gratë që ngushëllojnë në vend që të sfidojnë. Ata që janë gati të rriten, përjetojnë një formë të re dashurie, një dashuri që nuk është pronësi, nuk është konfirmim, nuk është provë, por pranë. Një dashuri që është takimi i dy shpirtrave sovran të plot, të vërtet dhe në harmoni me veten. Dhe në këtë dashuri përpjekja shpërbëhet. Nuk ka më ndjekje, lojra të egos, maska të mungesës. Ka vetëm rezonancë, njohje reciproke dhe atë hapësirë të rrallë e të shenjtë ku mund të rritet dashuria e vërtetë. Mesazhi është i qartë, ndalo së ndjekuri, hy në vetvete, mbaj qendrën tënde, njeh vlerën tënde, je i pranishëm, i palëkundur dhe në përputhje. Sepse duke e bërë këtë, zgjon transformimin në vetvete dhe tek ata që takon. Ndjekja mbaron. Ajo që mbetet është rezonanca, vetdia dhe e vërteta se dashuria mund të lindë vetëm aty ku të dy tashmë janë të plotë.